Unë që vazhdo me pyqen, qeter thot një pyëc, ale jot me jetu në vetmi, dhe mos me pas pun me njerës. Jo. Jo, Islami e ndalon një gjë të tillë, nuk është pi. Ndoshta ka momente dhe rrethana, ndoshta. Ato janë përshtime të vogla. Do të vjen në një kohë që do të jetë mirë izolimi dhe veçimi. Mi po këto janë në fund të mbarimit të kësaj dunjas. Pasi e keqja ka marrë për masat mëdha. Mi po në esencë të shoqërohesh, integrohesh me shoqëri, është më mirë se të izolosh dhe veçohesh. Andaj thot pejgamberi alayhisalam, një njeri i cili jeton në shoqëri dhe duron nga shqetësimi i atyre, është më mirë se cili largohet dhe nuk bën sabër, veçohet në vetmi. Mandjetet dietarë është një debat i madh se cila është më me vlerë dhe me peshë, integrimi apo shoqërimi apo izolimi dhe vetmimi. Secili nga ato ka sjell argumente dhe dëshmi dhe fakte të mëdha. Mirë, po mendimi më i saktë dhe më i qëndrueshëm është duke bazuar në ditën të cilën pak para va lexova, ku përmenda se besimtari i cili zhytet, shoqërohet, në integrohet shoqëri dhe i duron dhe ban sabër, shqetësimet dhe vujtë tyre është më i mirë sa i cili veçohet. Është le të veçohesh. Mirë po, ne do të bëhet pjesë e shoqërisë, të amësojmë të mirën, të tërheqim të vërejtjen nga e keqja. Si do të bëhet përmirësimi? Si do të bëhet reforma? Si do të bëhen ndryshimet brenda, nëse ne nuk morëm pjesë në shoqëri? Si? Jo, martin njëri është social, shoqëror, nuk mund të jetojnë vetëmi. Andoj dhe rrasish njëri në gjuhën arabisht e thënë insan, ma dhe thënë disa rrën nga folja e lunës i shoqëruar. Nuk mund të imaginon vetën në vetëmi. Nuk lejohet, përpos në rrethona të ose përjashtime dhe rrethona momente të caktuara. Ato e nga shenjat e kiametit për të cilët për nga mirë Allah do të vjerë një kohë ku besimtari më i mirë është ai cili do të largohet nga rrethi shoqëria edhe do të shkojë në majet e malit duke ruajt baktit nga friga, sprovave edhe trazirave dhe fitneve që ndodhë. Mirë, po kjo është përjashtim. Vetëm kur e ka plonë mo e keqja a degenerimi në çdo hanë, atëherë më mirë është izolimi. Mirë, po akoma nuk ka shkë kohë, ne duhet të shoqërohemi me familje, me farefes, me miqësi, me kuishin. Jo, rastësisht argumentet fetare na nxitin, madje edhe na porositin që të jemi pjesë së shoqërisë. Vizita farefisit kërkon më shoqëru, jo më izolu. Vizita e fqinjve, ndihma, marra pjesë në punë të hajrit, ai duhet të shoqërohesh, të integrohesh. Izolimi asnjëherë është e dëmshëm, edhe pse psikikisht, edhe shpirtërisht, edhe fizikisht. Ka të rinë sa dobi, po dobit janë të pakta. Allahu e di Hoqë, pse mirë të a lejo për shembull të izolojt njëri e kumbon jetë izolon në një avdit vetëm për ibadet, namaz, vetëm me Allah du t'jem. Po, në kësi, të ashtë rëthana të caktuara mundet, kjo gjuhet në gjuhën e fes, i etikaf. Po, lejohet njeriu në ditë të caktuara, sidomos ajo që është më legjitime në muajin Ramazan, madje në 10 netët e fundit, e ka pas sunet dhe zakoni dërguar Allahut, çdo erë kur vinte Ramazani, bante veçim, izolonte në xhami 10 ditë, u veçonte me Allahun Xhaleshanu, madje dhe pas dikës së Resulullahit e kanë djegë dhe kanë pasur në këtë traditë dhe këtë rrugë gratë Resulullahit. Ka nevojë ndonjëherë robit veçohet me Allahun Xhaleshanu, të largohet nga mërzia dhe të lashtë dhe kësaj dunjas. Se një njerë mërzitemi nga këto përdiqmet, ka nevoj, dhe që është me Allahun, të ka është një dërtë me Allahun, të largosh ato gjunat dhe mëkatet, të shprazës, shpalosis gjokësit në shpirtin, për Allahun Xhaleshanu, po, lejohet. Mirë po, më i mirë është shoqërimi, më i mirë është shoqërimi, është e dobishëm, nëse instinkt dhe natyrë njëri të është shoqërimi. Kësi raste lejohet të izolohet besimtari, mirë po, disa dit, për nga mërë Allah të ka për izolim gjatë vitit 10 dit, nërsa viti i ka 360 dit, që në kupton,
që nuk kupton ajo as 3% në vit, as 3% në vit. Dhe me 95%, 97% ka qenë i shëqruar, integruar me familje, me fëmijë, me shëqëri, me meqët, me njerëzit, komunikim, besed, ka ndëgjuar vujt e njerëzve, halët e njerëzve, ka marë pjesë, se punë nuk e cënë ka marë, për deri sa nuk bëhas pjesë e shëqërisë. Allah e dhe, ma së mirë. O të fëndoj për përgjigjen.